Mëkatova. Jam kthy për mirë në të gjitha aspektet fetare, elhamdulilah. Mirëpo thotë po vuaj, a më fal Zoti apo do më kthehet dënimi? Elhamdulilah që ky mëkat është ba sebeb që ti me u kthy në gjitha aspektet fetare ka Zoti. E tash që e ban gajle a do të më falë apo jo, kjo është thjesht prej shejtanit. Ai po e sheh se ti je përmirësu dhe nga dera që ti ke mëkatu, ai po do prapë me të kthy tek humbja e shpresës në Allahun. Gjuje këtë mendim. Nëse je kthy elhamdulillah në rrugë të Zotit, je pendu sinqerisht, sinqerisht je pendu, Allahu ka garantu se t'i fal mëkatet. Allahu ka garantu, jo unë. Prandaj, ky mendim se ti po vuan, a do të ma falë Zoti, a do të ma hakmerret, a do të më dënojë, është thjesht prej shejtanit me të demoralizu. Urime, përgëzime për ty që je përmirësu edhe je pendu nga mëkati, absolut mos e baj gajle. Elhamdulillah.